Në, në Berat, edhe në Skrapar, por në qakun e Beratit, ka ndodur një gjë e pasakond, e rral, lësia pëthuaj se është dukur. është dukur krejt në terma parlamentar, nuk ka si debutet Beratit të, të, që të përfajsoj lësin, por vazhdojnë të mbjetoj në, në terma të lethemi të elektoratit, ka një pjesë e elektoratit akoma, nuk ka e qenë në mjaftushmë për produar dhe butet, por e akoma, ka njës lëzis. Por aty ka marrë një goditje dërmuse, dhe goditje bëhet edhe më dërmuse për shkak të faktit që Lirë Meta, kryusit, themelusit, babaj, nëna i lësis, është nga skrapari dhe ka pasur skraparin si bastionin e vetë. Nuk e ma. ka ma. Dhe unë kam përshtype që ajo është një goditje që ati i ka dhëmbur mësë shumëti në gjithë të kolosale që a i pësojë, dhe, dhe këtë dëmbje ja ka dhënë në mënyrë të posaqme nësip në aqo, që unë e kërem të studia. Shumë falem dhe gjeni të Falem dhe dhe ju përftesën. E në dakord me që a thashun? Nuk ka qënë qëllimim në vetë vetë që të të mersha me lësinë. Unë kam qënë të jeti vlerësuar nga lësie, po të doni dhe nga Zoti Meta i cili më kaftuar që të kandidojan në në qarkur në Beratit, dhe sidomos në skrapar në vitin 2009, dhe unë besimin e ti, po dhe të lësis, e kam justifikuar, sepse në 2009 u morën 4 mandate në gjithë Shqipërin, dhe një nga këto mandate ishte në qarkun e Beratit, pra një mandat i lësis. Në, dy, në vitin 2013, ne dyfishuam rezultatin dhe nga 9.000 vota vajtëm në 22.000 vota, pra lësia vajtë në 22.000 vota dhe la partinë demokratike, forësë të tretë politike në qarkun e Beratit, në 2017 dhe pëse si shumë koalicion, për sëri morëm dy mandate deputet për e rreth 20.000 votash. Më vonë, ju e dini që ne nuk u orientuam drejt, pra si strategji elektorale qoftë në 2017 nuk u futum në kuali... shkëputum nga koalicioni me partinë socialiste dhe me partinë demokratisë, që duket, lidershipin atë koka me nduar që të fitoj kush dojë dhe ne të ishim në, në mest. A i ka qenë gabimin taktikës pas e i medës? Për mua, po. A i ka qënë burimi e gjithë gjërët Për mua, burimi ka filluar që në bazit të, të pushtetit lokal të vitit 2015. Pra pati një thyri e midis uh, partijës socialiste dhe SIS, sepse u mbën disa bashki dhe u mendua që u tratuan nga, nga partijës socialiste. Për mua, nuk ka këzistuar në njërë këjë fakt, për të vetë me nërsës, në qarku në Beratit, u morën tre bashki bashkë me partijës socialiste, nga nëndë që morën gjithsej, ishte taktika elektorale dhe bashkëpunimi me strukturat nuk do të nuk do mbisë në asë uh, Hyrja në parlament në 2017 uh, nuk u reshtuam drejtë, për vetë faktin që njëzë deputet të kësaj force politike rrini në fund të salës asë kamrat në stikapnit, sëpse nuk ishë një leadership që të përbaldësh me kreministrin, dhe roli kërësor për e mërë zoti basha i mështetur nga, nga lësia. Pra, Në që se fillojmë nga shtatori dhe në, në djetor, që patë probleme në parlament, një pjesë e mire e deputetet dhe lësisi si ishën te për aktiv, nga një zetë dhjetë pak të në ishën ndërmë të mirët po t'i krasosht në pjesë e grupeve parlamentare. Nga e nari dhe në qërëshor në parlament kishën vetëm dy figura politike, Kërëm Rama dhe Zotin Basha, lësia nuk eksistonte, vetëm hynim dhe dilim nga parlamenti për interesat partijës demokratike. Dhe për gjash muaj munguam në parlament, Pastaj, me dëshirën e partijës demokratike, e ndjekur, po me dëshirën nga lidershqip e lësiz, ne dorëzua mandate dhe këtu mm. besoj që janë gabime na, uh, na, na, të leadershipit na, të, të lësiz. Në fakt në si bërë mbërë, e disa gabime, së të atë janë disa momente që mund të, mund të quen si, si burimi i, i disë që erë datë 25 e pesë prilë. Një, një moment ka qenë edhe momenti kërë i lirë me të vendosit të bëhet president, vendosit të thotë po ofertës për të bërë president. Dhe një, aji, pse e ka pranur ato ofertë? E pranoj, se u dukës u e pranoj pa dëshirë. Pse mund ta pranoj dhe pa dëshirë? Ke i përgjigje për të? Kolegë të mi kanë menduar që ka që gabim. Personalisht kanë bajtur qëndrimi që ishte zjeve e dur, në kone dur. Ilir Meta ka, ka patur eksperiencë. A i ka vojdur gjithë kohën, që është në ditë në nëmër një atë, se u ka vojdur. Një shë që është të du të pysë një atë nëse ka vojdur, po ka që një lumëtur. Personalisht, personalisht kur kemi diskutuar i kam thënë që ati vetë i bësh mirë dhe vendi i bësh mirë sepse vinde një figurë politike me eksperiencë, ish kreministrë, këtar kovëndi, zëndës kreministrë, ministri jashtëm, dhe do ishte një figurë që vinde në një forcë e voglë politike dhe do ruan dhe disa ekulibra politikë, që të ishme. Këshu ka që mendimim dhe kam gjykuar në atë kohë dhe zgjidhe me mirë. Pas taj, gjatë ushtrimit të dëtyrës, ishte në drejtën e ti që të mbande anë apo të ishte mbipalët. Shka me ndonë i lirë edhe për ty? Nuk e shprejo? është shprejo gjatë fushatës? Ja, ja, jo, jo, personalisht. Ne gati nga muaj gushti vitit kaluar, që kemi pyrë dhe një, dy, tre erë kafe, dhe pas taj kemi shkëputur mardhanis, pasi lidershipi i lësis, me ndojë që unë të riorganizoj një strukturat e lësis në durës, në basë largimit të Zotit Koka, Ja marë prej rrët 7-8 muajsh në Durës, ja munduar që të ngrej një struktur, si di unë, um, po tjetë strukturë organizative të i shërbej ditës e votimit, pra me, me strukturat të, të konsoliduara, të orientuara, të grupuara, për të marrë dhe për të orientuar dhe për të marë votën ditën e votimit. Më është që të kthejshë a përsërin në, në Berat, pasi objektivi lësis në Durës ishte pes mandate dhe unë nuk mund të apërbalojnë dhe të për pes. Pes mandate? Sot për e them për e rëtë parë, që dhe marrë shkas nga një ish kandidat që ka qënë që ka lëduar për mua, ishte ka qënë në diskutime dhe aje që do bënde nami në durës, aje mund të bënde dhe 6 dhe 7. Për këto s'gjedje? Për këto s'gjedje për flasë. Ka qënë pes mandate? Po, po, unë kam thënë që mund vinim dhe në 2 me... Vel Monika, kur ka folër për 20-30 mandate, nuk është se ka fantazuar, ka mendur më vërtet që mund i marrë. Unë di diskutuar të mërshim pes, unë nuk e kam pranuar, nuk mund të as ta mendojnë, as ta andarojnë pes. 5. Dukë që nuk, nuk kanë kontakt me realitetin, e kanë humur. Dëshira e në mund të ishëm bërë, unë nuk, nuk jute dëshirat e tyre. Më shkërkuar të këthejmë për sëri në, në Berat, sigurisht që kam pranuar, kam filluar të ristrukturoj strukturat, sepse kështë e kaluar një kohë e gjatë, dhe shikoj titra që kështë në dy kandidat tjerë në qarku në e Beratit. Pra, dy të tjerë të rinjë, të ne ishtë shtatë kandidatë që morë 20.000 vota në 2017, nuk ishtë asë qenë në, në qarku në Beratit. Kjo u quajtë si ripërdërire e strukturave të lësis, futje frymës së re, ne ishim të vjetër, s'kishim, ishim të lodhur, do vini djemë të rinjë të, rinj të provuar dhe të, të prodhuar në jalë, sigurisht që kjo ishte zjedhje tyre, kjo ishte dhe rezultatit. Në ja, që ja mund për të përmletë mesajin që ju përcollët, është që unë nuk jam në borgë lësijës. Absolutisht që nuk jam. Më shkërkuar mandati, pavarësise këtu së do të bëjë rolin e rojtë dhe nga tjerë, e kam kundërshtuar, po kam pranuar një vendim politik, se së mund të ambaj jam mandatin për të marrë rogën dhe për të qënë. Jam bindur, por duke thënë që është ga bindë. Por arsujë jo vetëm unë, po dhe kolegë tjerë. U morë këvendim, sepse u morë nga partijet demokratike dhe në thash nga një parti partnera, në koalicionet të ndryshme, u bëm një parti vasale e partiz demokratike. Gjë që humbi nervi i leadershipit, humbi nervi për të rritur lësia, mi afton, për qenë disa deputet dhe për të qenë ata në krye. Ky është mendimim. E, sigurisht që e, dikush më thot që lësia të ka dhenë, po është e vërtet, si që më kam dhenë dhe i kam dhenë, i kam dhenë mandat në 2009 më bashkë me kolegët e mi, dhe ju e dini që ka të tjerë eksponent të, të lësijis, që kam provuar në disa fushat e elektorale asmerin do të mandat. Unë, Zoti Koka, kemi marë mandat që në 2009, ato që në atë kohë që veshë mandat e të ardhë. Jemi refuzuar shdo dhe të në atë kohë, dhe po kemi qëndruar korekt, si në 2009, si në 2013 që dyfishuam rezultatin, apo dhe në 2017, sigurisht, thash në strategjin e leadershipit të, të lësijis, është me nduar që të sjellin figurat të reja të produara në kampin e jales? Nësip, kjo forca, forca ju e elektorale, e jotja, e, tja, e lefter, lefter kokës, për edhe shumë njërzve tjerë, Me që shpjegohet, me, me që ma e keni, është afsia asht, jua për të komunikuar me njerëzit, Sigurisht në se, dhim... Jo, jo, linë në përshtypjen që, aptonë, mund t'ikë një ndurës, ju keni prap njërësit dhe tuaj, dhe, mund t'a linë në ndurës t'ikë një berat, ju keni njërësit dhe tue. Në fakt, ka shumë shum deputet që janë shumë, janë shumë fuqishëm të rren. Cila është bëgjia? So, Vara deputetit vjen nga një eksperiencë jetësore, profesionale, e lidhur me, me njërësit, njëra se si komunikon, pra vjen dhe është dikushin jetën e vetë profesionale, pra nuk vjen direkt nga bankat e shkollës, vjen për deputet dhe pa një eksperiencë, sepse Strategje e fundit provoj që duke equr deputetet me eksperiencë duke spostuar në nivellet e dyta, treta, nuk prodhuan mandate, pra ishte një gabim strategjik dhe tosha i, i lësis. Kjo ka të bëjt thash edhe me lidhje me zonën, me, me profesionin, me eksperiencën për të organizuar diçka. Një njëri që ka qeni zotin në profesion, sigurisht që di dita organizoj dhe pjesën dhe strukturat e partiz dhe tjenë të qëndrushme. Jo, ilustrimi me i mirë në kësaj dukurisë është Tom Doshi, është folur shumë të ditë për Tom Doshi. Tom Doshi, me fel, është ka që fuqishëm. Si funksionon makina Tom Doshi? Apo se ka ide? Nuk kam në një djeni se si funksionon makinet. Di që është, mund të thoshe në shkodër që ka fituar se është nga e zonë, po fakti që ka marrë mandate në Tiranë, të regonë në mes të Tiranës, të regonë që ka veti organizative dhe kaqë. Nuk ka në i... Ma gji nuk ka parë në njëri filxanin, po është i Zoti në profesion e vetë, në punë e vetë, sigurisht që dohet i Zoti dhe në politikë. Jo jo, jo me shumë, me shumë eleganës e delikatesë thatë që unë nuk shkohen në për dëmtuar lësin, edhe, edhe unë besoj, kë shkohen, se donë... Unë, unë jam futën në politikë e kam pranuar nga, nga Ilir Meta, sigurisht që kam qenë korekt me Ilir Meta, të tjerët kam dashut në nëzjerin nga, nga politika kam fituar një eksperiencë dhe nëse do ikin nga politika, është do e në vullnetin e atyre që votojnë në ratë parë dhe vullnetin tim. Nuk kam, jam enduar gjatë, unë kam dashur që të këthejshë në profesionin tim uh, si jurist, bile prej disa muajsh ish studion, po bënja gati bazën ligjore, po kërkojnë asistentë dhe, dhe ka qënë një një kërkes nga Zotirama. U bëdhe kështu publika, a që u publik, publikua? Ajo kishte muajnë parë, së po themë kërkesa ka patur plotë, po a ishe disa muajnë parë, po nuk shetë bënde me vendimin tim. Vendimin më është marë në, në fund të djetarit. A jeri pra, menduar nduar gjatë? Sigurisht e me nduar gjatë, sepse nuk do të vazhdoja me në politikë, dhe unë kam patur shginjimet e mija që thash pak më parë, disa i kemi thënë, disa nuk mund të, nuk mund të i përmënd, për arsye që, që sot nuk, nuk i themë, nuk mbaj ditarë, s'kam për ti thënë asë nesër, asë pas nesër. Kjo është një nga rësujet dhe profesioni që kam patur, që shumë gjera nuk duhet i bi publike, ato që të thuen i kam thënë, dhe e, sigurisht që kam patur dhe një kërkes nga miqë të mi, antarë, simpatizantë të lësis në qarkun e beratit, që nëse unë do kandidoja brënda Parti Socialista, ata do më mbështesin, nuk kanë qënë pak, po ke qënë shumit, dhe duke diskutuar me të dy palët, kam marrë vendimi që të pranoja dhe të kandidoja në të Parti Socialistën. Ja, për ju ndosha s'ka pas rëndësijë që mund të mund shërbenit edhe si dhe themi, agent anti-llësijja apo anti-lirmeta, por unë un jam i sigur që edhirama ju kaftuar si të si tjilë, si njëri fuqishëm që është ishte një agent dhe në efektiv anti-llësijja dhe këtë rol e keni luajtur. Shumë që edhe qëse se keni, keni pasur si qëllim, rredhoj e ka qënë kjo, eh, që ju keni shërbjohet për të dëmtuar për të dërnë shkelmin e fundi lësisë. U s'ka marrë asë një nga strukturat e lësis, asë nga drejtus të saj, asë i si kam fëtuar, asë i si kam... A, nuk e një pas kontakt në da? Absolutisht nuk ka asë nga da. Përveç ish ishë kandidatëve ka të për deputetë të 2017, s'pjesa me madhe, ka qenë në mështetit ti me këtë radhë. Pra, nëse ti eqë me një dorë, pa i thënë arsye, pa komunikuar, pa justifikuar asë gjë, po një grupë kandidatës dhe deputetës, që të japi 20.000 vota në një qarë kësi berati, pa i të si komunikim, pa e shikon në përmjet titrave në televizionën që kanë dalë nga politika, sigurisht që këta kanë qenë miqët e mi, që dhëndë dhe këtë rezultat sot. Pra nuk kam qenë unë, nuk, nuk është qështë individi. Shumë vetë atë thonë, i ke traptove i lirmetën, ti e nga skra pari të bëri minister, të bëri... Sigurisht që i kam dhënë vota, nuk do bësh i lirmeta, asë zënë skrej minister, asë këtarë kuvëndi, pa më dimëntime. Dhe faktin që unë jam sot me i lirmetën, që dolla deputet, të që gjëratë kanë qëndë ndara në mënyrë reciproke, i kam dhënë lëvizës socialiste për integrim, mandate, e kam zirë forcë bashkë me kolegët e mi forës të dytë politike në qarku në Beratit, pra është vetë i vetëmi qarku që Partia demokratike ishe forës e tretë. Dhe të ikësh, është vetëm e titra nga televizion, sigurisht që si kam asë një borç, asë lësis, asë jam marë me, me kretarët e lësis, ish kretarët e bashkis, kanë qënë në garë, kanë qënë me lësin, me vullë, me firmë, me ditë të... Votat e marë nga mua në këtë radhë, kanë qënë vota miqë, simpatizantës, nuk ka marrë qovë dhe një vot nga Partia Socialiste. Asë me strukturat e Partia Socialiste. Dhe në vota që për shkak të, të lidhjeve, eksperiencës, komunikimit që kam patur pre vitesh në atë zonë, kjo është dhe rezultat. Në pasë që është lësia mund të qëtë e vdekur? Asë e të diçka të tjilë, Mi afton që ajo të përmisoj disa gjerë në organizimin e saj, në ledrishipin e saj, për mua le tjetë një forcë politike, i shërben vëndit, si që ka shërbyrë për shumë të mira për mendimin tim, disa erë ka gabuar me dashëja për për dashëja, lëtjet pjesë e politikës të riorganizohet që e tyre. Unë e kam mbyllur kapilin me, me lësin, për mua e është shkuara, nuk kam përta qiluar në njerë me gurë në kuptimi figurativ që të hedhë baltë në bitë, kam kritikuar që e dhe leadershipis, mund të kritikoj antarësin që më kanë bështetur, votuar dhe mbajtu në kravë, në nërgëtë A thëmë. Fakt, edhe me leadershipin u të reguat shumë i kujdesëm, sot, të pasën shumë i kujdesëm se të shprisho unë. nuk kam qatë të mund, keni një deklaratë të zonjës kërë sot e ka pranuar vetë se ku ka gabuar. Unë nuk kam dërmend i bëja analizën. Nës... Shfar ka që për të thënë, një kam thënë në kone dur, herë me modesti, herë kam eshtu, herë kam zbatuar ato vendime në nërë kolegjale në atë grupë të vogël I ke qenë kundër idejës për bërëtkisë e parlamentin, për të djerë mandatet? Apo s'ke pas mundësi të diskutosh me njëri? Ajo bëni një kote shkurtur, unë kam thëmë vetëm kajqë, për jo thëmë sot për e të parë, që duha të diskutoj me Zotin Meta, sepse unë ka marë mandatin e Zotit Meta në Skrapar, dhe mandati për këtë ati për vite që më kalër zonë. Mëndimi është kërkuar të mërësh brënda të disa orës, Zotin Meta ka që në Gjermani nuk e dhja ka patur djeni, nuk mund të dhe në zjarë për atë punë. Ka, ka shumë njerës Kolegë të minë, si do mos që mendojnë që kështë, pra në ta bërra përëtën, që kështë ishte fundi lësijë, sepse lësijëja do tjetë e detyruar tjetë e 4 vjetë në, në pozitë, mi po lësijëja, kështë, kështë mënyra se si e mendojnë, lësijëja nga mënyra se si është organizuar, nga mënyra se si funksionon, nuk mund të mbjetoj nëse qëndron gjatë në pozitë. është një parti që pa, pa qënë her pasere, alt, e të në e do të alternuar në pushtet, ajo vdesë mëronë, apo ti nuk e pranon të logikë. A se kam pranua në njerë, nuk ka qenë që është e pushteti që të bjetoj lësia. është e strategia që ka zjedhur, që zjedhë, që pash sot nuk pash figurat të, jo të vjetra, po me eksperiencë, pra në zonjës kërë e madhi sot, në atë konferensë për shtyp, pash djem dhe vajzat e reja, të cilët ishin e këtë fushat, sigurisht që humën, mund të jenë të gachën për fushat në tjetër, janë djem të rinjë, të, të, të prodhuar në jalë, për e them në mënyrë figurative, mm -hmm. do më që kanë në eksperiencë në mënyrën së si veprojnë. Ndo shta kërë u përbalën me terenin politik, nuk imbjetuan do dhe nuk përfituan atë që ata mendoni në kurset e jales, nuk pashtë të një figurë të vjetër, sot Zodin Vasili pashtë, nuk e dija do jetë pjesë e listës për deputet, një njëri me eksperiencë të lësia, mund të them që Zodin Vasili ka qenë kretari lësisë 2017-ën, dhe morë jo pak, po morë nga ti 19-20 deputet, a i nuk u knajqë me të rezultat dhe doregjen, ishte një standart i vendosën ka Zotis Vasili, nuk e dija dhe zbatojnë të tjerët. Ka për përshtype, Nasip, ka për përshtype për që në një milirë medes në basë gjeda, a i për para së ishte protagonist absolut i, i, i fushatës elektorale, më dhajë nëmën delirada që ishen dhe të forta, foli për prerje duash, foli për burgosje njerëzish, Në fund foli edhe për dorheqen, nëse bile ka deklarua, e ka deklaruar, e ka deklaruar qartë, në qovë se Edi Rama, Partia Socialiste, mërë 71 deputet, të paktën 71 deputet, Ilir Lirë Meda nuk do të jetë marë në presidencë. A i ka marë, Edi Rama ka marë 74 deputet, Ilir Lirë Meda është akoma në presidencë. Edhe unë un, un, un i kam njofur një loj, dhe të themi, për të përdojnë një termë shumë një të gjargonit, të zakonshëm, i, i kam njofur një loj burërija ti, një loj, si tu është, angazhimi për të qëndruar fjales, fjales, fjales të thënë. Në këtë i fundit, më dhe nga kjo kornis, apo e, e, ka qenë kornis e ka burë, këve imja. Në basë të zhjeti ka në dur, momentin e dur, tani momentin e dhe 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 që dur për të marë... Nuk e jep. Mar... Në datë, në korikë, në, në, në vitit të arshë. Në të thoni para njave ka thënë që do e sot në basë njave thotë nuk e. A, më them që në basë ka nevoj për reflektim, për të bërë një refresh të gjithë aktivitetit të ti, dikure ka dhenë doreqen dhe burrës që jetë do të doreqen mërë vendimet e dura. Nuk e di është në, në të drejtën e ti morale, së po temë ligjore, në drejtën për të marë vendimin e dura në kone dura. Unë pak më parë përmenda rastin e Zotit Vasili, i cili edhe pse mori 20 deputet dhe dhe doreqen sepse priste më shumë. Me ndosë standard, në Vasili është uh, shkolluar dhe trajnuar në Itali, me sa dy para vitëve në dhjetë, ka eksperiencë përndimore, kështu që vendosi një standard, besoj se do të ndjekin dhe tjerë. Eksperiencë me partinë së pret pretë që tjetë më e mirë? Po sot po themi që jam një djali i birësuar në një mosh pak të madhe. Nesër, unë i korek... I birësuar të partinë së... Nëna që të ka birësuar është partinë së lisa? E them që i birësuar uh -huh. nuk janë mardhënje me struktura, doko që është i besimi është dhe me struktura dhe me njerëzit. Që... E ke gjithë në mos të... Jo, nuk kam gjetur, mos besim, janë dy stilet të ndryshme e, fushatash që kemi bërë. Ne kemi patur një stil tjetër, duke patur një rezultat tjetër. Tu gjeta një mënyrë tjetër komunikimi, sigurisht që unë ditë të përshtatem, ditë të marrë vendimin e dur në kohën e dur, tja dhe rezultatin e dur. Jo, mos, mos e përreshtoj që edhe të shkënjesh, ha? Edhe nga edhirama, edhe nga socialistët, edhe... Po mundet, mundet... Po nuk besoj, Nuk besoj sepse të partijës e liste ka vend për gjithë. Nuk është që është tje i nati që mund kesh të keshë 15 vjetë dhe shikon me titra që tje i larguar. Sigurisht mund të ketë i nate, mund të ketë bryllë në politikë dhe gjithë të ndërë. Po është një, një forcë që pranon, diskuton, kurse të partijët e vogla nëse se ke mirë me leadershipin në mgjesë nuk të fletë të rezikët e shoferi, du të ke mirë andesë. Vjetër e diferenca, kur bëhet kalimin e i partijë e vogla të partijë e madhështë, Grishtë dhe unë personalisht edhe unë nuk e kam patur të letë, nga miqët, nga shokët, tratëtarë, ushite, u bërë, as kam shitur, as kam blerë, thash që shumë gjëra, kur unë tem që e kam arvesh me titra që zdo isha pjesë, të vazhdoja pjesë e lësis, pas një lojë argumentit, sigurisht ka që i kam thënë gjitha. Besoj që... Unë jam e sigur që, sepse a që ndodhin në Berat, edhe këtu ishë pjegimi imë, nuk e dinë dinës është i sakta për jo, ju jo, sigurisht të më onë se të dorën të jeni modest, por unë lidh me edhe me kontributin të e personal, lësirë nuk mori mandat edhe në durus, edhe unë lidh me kontributin personal të lefter kokus, edhe unë supozoj që Monika apo edhe i liri janë, janë duke në grëmë vetën me dhamë, duke, dham, duke qërtuar vetën, apo, apo ja fuskot. Nuk, nuk e besoj, ata e kam bështë dojëm, gjen... po e preprashtoj zotin Metas, nuk besoj se ka gisht në këtë punë. Thasht që a i leadership që drejtonë sot lësin, ka me ndurë që kjo do ishe strategia me mire të e për të fituar. Duke marë, thash, jo nga ne që vinim ga, nga profesionet të ndryshme, duke marë prodhimin e tyre, atë që ata e kanë bërë me dorën e tyre, prodhimin e jales për ta marë, për ta ngritur, janë djenë me vazhja të re, bas disa vide që ata dojen politikan të shkelqyër. Po jalen të e qojnë akademi, ku formohen politikanë? Akademi politikan? politike të, të lësis, s'ka zhjët keqe, por do kone vetë për të atë që mësojnë në shkollë atje, do të lidhin me praktikën dhe në moment që do t'i lidhin dy, atë dojnë politikanë të shkëllqyërë. Politikan bësh, po apo abolin? Unë besoj që pandaj ka dhe akademi, pandaj pavatu në akademi, kanë disa të dhenë tjera, të kombinuar. Do registrojmë që tani për një alë, do të bëjmë dhe unë. <coughs> nuk të themë që do t'jesh një alë. Ja, unë për vetët nuk kam dalë nga shkollë e jales, a zoti koka dhe shumë të tjerë, Por besoj që s'ka zhjit keqe që bazë disa vite shtë atë dojnë politikanë mirë. Sot, provuan që nuk shpatlat e tyre dhe pse i këshën qaketa të reja nuk e përbalon dhe të. Ishte këne si që bada këto? Palem dhe ju. Edhe ju rojë suksese. Ju e një tashmër deputet, e? Eh? Unë ju prezentohën si kandidat, po e një deputet. Unë them jam kandidat dhe të dali rezultati përfëndimtar nga këgjëzëa. Me i thëtëm, okay, edhe po deputet nuk bëni... Ok, po e themon, po e jeni, jeni deputet. Palemderit. Juroj sukses edhe si deputet. Palemderit. Dhe legislaturën që fillon në shtator. Pra ndrejt edhe njerë. Palemderit, Zatina. Mirë dhe re, kjo është e biseda që unë patë me mikun tim, Nasip Nacho, që përvesë është miku im është i gjë që ndoshtë nuk, nuk e di njështë, nuk kam se ta di, ne jemi rritur bashkë, jemi rritur një qytet, edhe kemi të një dhe moshë paka shumë, kemi shenë lagjë ndryshme, por e, kemi shkuar gjithmonë mirë, kemi